Jemi të nderuar që sot prezent kemi edhe Komisionin e Ramazanit të Riasetit të Bashkësisë Fetare Islame, të cileve gjithashtu ju urojmë mirë se ardhje në Kumanovë. Të nderuar të pranishëm, lufta e Bedrit është simbolika e fitoreve të besimtarëve të Islamit. Është mësimi më i mirë se si arrihet fitoria, kur përgatitesh mirë shpirtërisht dhe moralisht, dhe kur pa më dyshje mbështetesh në fuqinë të madhërishmit, ajo të zbret, ashtu si që zbretën me ndinë mira me lekë Muhammedit Ali Salatu Vë Selam, shokve të ti dhe shokve të ti në këtë betejë. Në këtë sfidë u përballë vërteta me gënjeshtra, drejtësia me zullumin, urtësia me vërshtësinë, drita me errësirën. Kjo ditë është dita kur drita triumfoi mbi errësirën dhe rrezet e saj përshkojnë botën barë deri në ditën e fundit. Jemi të nderuar si Kumanovar që zgjodhët pikërisht muftininë e Kumanovës për të shënuar këtë ngjarje kaq të lavdishme. Me organizimin e kësaj akademie në këtë ditë të bekuar të Ramazanit, që frimën festive të kësaj feste ta shijojmë dhe shpërndajmë gjithandej, undiqet e përcillet kjo organizim kaq impozant. Gjithashtu i përshëndesim edhe dy ligjëruesit tonë, doktor Mevlut Efendi Aliu, profesor në medrese Nisa Beu Shkup, dhe magjistër Xhevdet Efendi Hiseni, profesor në medrese Nisa Beu, paralelja e vajzave në Kosovë. Më lejoni që në fillim për ta përshëndetur këtë akademi, ta ftoj Nikoqirin, të padin e vatrës shekullore të besimtarëve musliman në Kumanovë dhe rrethim, muftiun e muftinisë së Kumanovës, Haxhi Abedin Efendi Ibrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Alamin. Ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqad qala Allahu azza wa jalla fi kitabihi al-karim wa laqad nasarakum Allahu bi badrin wa antum adilla fattaku Allah la'allakum tashkurun. Falëndërimet i takojnë Allahut që plotë sunduesit të botrave, krijuesit të qiejve dhe të tokës, i cili në Kur'anin e madhërisëm në kapitullin Ali Imran thot: Allahu u ndihmoi juve në Bedër kur ju ishit pak në numër, e për të qenë mirënjohës keni frikë nga Zoti. Paqja, shpëtimi dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dërguarin ton Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pastër, shokët e tij besnik dhe mbi gjithë ata të cilët e ndoqën dhe ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. I nderuari kryetari i Bashkisë Fetare Islame në Republikën e Maqedonisë së Veriut, Hafë Shagjir Efendi Fetahu, i nderuari mufti i muftinisë në Kosivarit, Zotri Sabudin Efendi Zëndevi, të nderuari gjithashtu ish mufti i muftinisë të Kumanovës Haxhi Isak Efendi Ismaili, të nderuar përfaqësues të muftinive tjera, të nderuar drejtor të sektoreve pranë Bashkisë Fetare Islame në Republikën e Maqedonisë, i nderuari kryetari i Komunës së Nikovës, zotri Erkan Arifi, të nderuar apo i nderuari deputet i zonës Berat Hajdari, funksionar në pushtetit lokal dhe ati qëndror, i nderuari prokuror, zotri Celal Bajrami, më herët i pas edhe minister, zëvens minister, çdo vend ku ka qenë, ka dhënë, ka treguar në rezultate, të respektuar atharist, biznesmen, të nderuar vëzëllar të pranishëm, profesor të medreses Isa Beut, Fakultetit Shkencave Islame, student, medresant, të respektuar kreator të qëmide, misafir të pranishëm, të ndëruara media,
Të nderuar, ligjerues të gjithë dhe ju përshëndes me përshëndetjen Islam, assalamu alaikum, wa rahmatullahi, wa barakatuhu, paqja, mëshira, dhe beatitë Allah, dhe më të lërëmu, qofshin mbi ju, dhe mbi ne gjithë dhe. Në fillim kam nderin dhe respektin që në emër të muftinisë bashkisë fetare islame të Kumanovës dhe në emrin tim personal, që dëshiroj mirë se ardhje dhe qasët bukura në këtë akademit shkencore, e cila organizohet nga bashkësia fetare islame në Republikën e Maqedonisë në krye me reisin e saj Hakan Shakir Efendi Fetahun, kuptohet në bashkëpunim me muftinin e Kumanovës me rastin e betejës Bedrit. Ngjarje më madhore. Betejë e parë më e rëndësishme në historinë islame, e cila ndryshoi rrjedhat e historisë. Një betejë e zhvilluar në vitin e 2 të Hijri, pikërisht në të njëjtën ditë në cilën ndodhim ne, 17 ditë të Ramazanit mes muslimanëve, të udhëhequr personalisht nga njeriu më i mirë në rrozën tokësor, që ka qenë është dhe mbetet shëmbëtyra e njerëzimit dhe ajë është Muhammedi alayhi salatu wa salami dhe i ujtareve të Mekës në anën tjetër nën udhëhequn e Ebu Xehlit, një kundërshtar i madh i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, por gjithashtu i muslimanëve dhe islamit në përgjithësi. Fitoria në këtë ditë të madhe të Ramazanit muslimanëve u garantoi zhvillimin e mëtejm të jetës religjioze, sociale, kulturore, jo vetëm në Medinë, por edhe më gjerë. Dhe pas kësaj betejë muslimanët për herë të parë filluan të kemë lirë në skenën botërore, dhe për herë të parë muslimanët filluan të paraqiten si forcë, si element ushtarash dhe politik. Duke ditur vlerë, rëndësinë, mësimet dhe mesazhet që mund të nxjerrën nga kjo betejë apo fitore e madhe, bashkësia fetare islame në Republikën e Maqedonisë organizon për çdo jetë, si gjithë muslimanët e botës, akademi shkencore, tribuna, tryeza të rregullata që ta përkujtojmë këtë datë të rëndësishme. Dhe sot në këtë ditë të madhe të muajit Ramazan, kemi mundësinë i përcjellim një dilë ligjëruesit tanë, të cilat do të na flasin më gjerësisht dhe më hollësisht me rastin e kësaj betejë. Dhe ato janë i nderuar ashtu siç u paraqitën nga udhëheqësi i programit, sekretari i muftinisë bashkisë fetare islame të Kumanovës, ata janë ligjëruesi i nderuar Mevludin Efendi Aliu, profesor në medresen e Isabeut, por gjithashtu i respektuari tjetër Xhevdet Efendi Iseni, profesor në medresen Isabeut paralele e shtrija në qytetin e Postivarit, dhe inshallah një luqje e bëjmë për fund inshallah edhe të armen, ja përkujtojmë rejsë dhe majës, borën dhe të tjerëve mrenda për mrenda rjasjetit, e kemi atëpate dhe na si muftinie të Kumanovës që në të armen të kemi një paralele se me dërtet Kumanova e meriton. Kumanova është e cila ka dhënë shumë për the, për kombë dhe adhe. Dhe më merë mendja që e kemi përkrajën e rejsën e masë në të drejtim, edhe njëherë për mos që marë po më tepër, ju dëshiroj qaste e këndshme. Wassalamu alaikum, wa rahmatullahi, wa barakatuh. Ndjehemi të nderuar sot si Kumanovorë që në besin tonë kemi edhe të parin e bashkësisë fetare islame, reisul uleman, Haxhi Hafiz Shaqir Efendi Fetah, të cilin e ftojmë për fjalën e rastit. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
الذي نظرنا بأداء شهر رمضان الكريم، شهر الصيام والقرآن والعلم والتعليم والمحبة والسلام، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى في أشرف كلامه العزيز: أستعيذ بالله، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون، صدق الله العظيم. Falënderimet më të sinqerta i takojnë vetëm Allahut të gjithëplot, krijuesit të gjithë shkaje dhe bëmirësit të pakufishëm. Salavatet qofshin mbi të dashurin tonë, mbi të dashurin Allahut të gjithëplot, pejgamberin e fundit Muhammed alayhi salatu wassalam, të cilin i madhë Zot e dërgoj në shirë për të gjithë bota. Qoftë knasia e të madhë Zot në të gjithë ata besimtarë që kaluan paranesh me iman, veçanti i shokët ashabët e Muhammedit alayhi salam, të cilët nuk kursyen as mendjen e tyre, as pasurin e tyre, as jetën e tyre, të jenë shoqërues të denjë të Muhammedit alayhi salam në shpjegimin dhe aplikimin e misionit hyjnor në kohën kur ata jetuan. I nderuari mufti i muftinisë së Kumanovës, Haxhi Abedin Efendi Imeri, i nderuari ish mufti i Kumanovës, Haxhi Isa Efendi Ismaili, i nderuari kryetari i komunës së Likovës, zotni Erkan Arifi, i nderuari deputet zotri Berat Hajdari, prokuror i lartë zotri Xhelal Bajrami, i nderuari mufti i muftinisë së Kostivarit Sabahudin Efendi Zendeli, i nderuari kryetari i kuvendit të bashkisë islame, zotri Mesit Efendi Demiri, shumë të dashur dhe të respektuar ulema islam, bardhës dhe jetës fetare islam, këtu në teritorin e muftinisë Kumanovës, të respektuar ju intelektual të sferave të ndryshme, që po ashtu keni leni dhe do të leni gjurma në ngritjen shkencore, kombëtare të kombëve tonë, shumë të dashur, vëllezër, miq, musafir dhe dashamir, më lejoni që përzemërsisht që përshëndes dhe përshëndetjen islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, paqja, mëshira dhe beqatitë të Madhit Zot qofshin të gjithë ju. Sot është dita e 17 e muajit të bekuar të Ramazanit. Në vitin 624, në këtë ditë të muajit të Ramazanit, ndodhi betejë e parë e Muhammedit alayhi salam bashkë me muslimanët kundër të keqes së asaj kohë. Muhammedi alayhi salam misionin e vet e ndau në dy periudhë. Periudha e Mekës, 13 vjet, bëri përpjekje maksimale në përmes fjales, argumentit, debat, dialogut, të mbjelli idenë e besimit në një Zot.
i gjithë këtë dialog dhe debat u zhvillua në mënyrë shumë të ashpër nga sulmet e politeistëve të asaj kohë. Represalje të ndryshme. Dhe Muhammedi Aleyhisselam filloi të lëvizë, të bëj lëvizje sepse idealet e larta gjithmonë janë me lëvizje. Që i themi ne në Hijret dhe u shpërngul në Medinë, ku tashmë e kishte formuar ndikimi i Mekës, hapësirën për të shpjeguar dhe ngadalë filloi të aplikohet Islami dhe parimet e tij. Edhe atje u munduan të ngushtojnë hapësirën e veprimit të Muhammedit aleyhisselam. Dhe ishte e patjetërsueshme tashmë gjithë atë që e kishin bërë me fjalë, me argumente, me dialog dhe debat, që të mbrohet edhe fizikisht. Kështu që në vendin e quajtur Bedër, në rrethinën e Medinës së sotshme, u zhvillua lufta e parë nën udhëheqjen e Muhamedit alayhi salatu vesselam dhe ashabëve të tij. Lufta e parë dhe fitoria e parë. Muhammedi a.s. në këtë luftë dhatë konceptin e fitores edhe të betejave fizike, sepse në njëherë janë të domosdoshme. Islami është fe e paqes, e tolerancës, e debatit, e dialogu, e bashkëbisedimit, deri në fund, plot 13 vjetë, i dha hapsirë kësaj sferë. Por, në këto momente ishte mëse nevojshme, sepse fjala nuk të përtonte më të politeistët të asaj kohë që ishin e keqja e kohës dhe e botës. Dhe në Bedër, Muhammedi aleyhisselam arriti të fish armiku më i fortë ta fitoj betejën e parë që hapi rrugën e armërisë së Islamit. Tri shtylla ishin e kësaj fitore, të konceptit ideal të luftës fizike. E para ishte besimi i paluhatshëm dhe ideali për synimin se ku duhet të arrish. Këte e kishte Muhammedi aleyhisselam dhe e kishin ashabët e Muhammedit aleyhisselam. Elementi i dytë ishte nga dishmëria për të dhënë pasurinë e tyre në shërbim të luftës. Dhe e treta ishte nga dishmëria e fuqishme për të dhënë edhe më të shtrejtën ajo që quhet jetë. Pra, një kumb që arrinë ti bashkoj, ti unifikoj këta tre shtylla, atëherë vjen ndihma e madhe Zotit. Si që ta mufti i ndëruar, vële këtë nësërët në Allahu bi Bedrin, vë antum edhille. Ju ishi të dobet ku unë dëmohë. Unë ju qova ndihmën që ju të fitoni luftën. A e dini pse? Sepse ju e nëzitë të provokuat ndihmën time me gatishmërin për të dhënë jetën, pasurin dhe paluat shmërin në idealin e juaj. Andaj, për këtë shkak, Vashësia Fetare Islame në Republikën e Maqedonisë së Veriut, kësaj dite i e përëndësi të veçanë, sepse është ditë në shiqim të pare luftës, por është ditë e fitores së paqes, tolerancës, zhvillimit njerëzor, e në veçanti dijes dhe liris njerëzore, sepse në këtë luft, Muhammedi a.s. i dha për parësi dijes dhe liris, kushin son tha nga robre 10 musliman shkrim dhe lezim është i lirë. Nuk u hakmer, nuk i vra,
nuk i varosi, por tha, ai që i mëson vetë musliman, di e shkrim dhe lezim, është i lirë. U dha dy komponente rëndësie, dijes dhe lirisë në njeriu. Nuk do t'a zgjasë në tepër, i nderuar i mufti, me bashkëpunëtorët e juaj, ju falenderoj shumë për këtë organizim, ana praktike, bashkë riasetin e pasis fetar islam, në këtë ambient të mrekullueshëm të këti amfiteatre mund të quaj që organizojmë seminare, por mund të dhe konferencat të ndryshme, sepse vërtet i plotëson kushtet nga të gjitha aspekte. Shprehim falenderimet veçanta për dy panelistët tanë, të cilët vërtet me guximin e tyre morën barqët i qasën luftës së Bedrit në aspekte të ndryshme, doktor Mevludin Aliu dhe magjistër Gjordet Efendi Seini. Shprehi falënderimet edhe ndaj stafit të muftinis, si dhe stafit të riasetit të bashkisë fetare islame, u barën kryesore të këtij tubimi kësaj rande vajti, zotri Muamer Efendi Veseli. Zot ju bekoft për gjithçka që keni bërë, për prezencën e juaj. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nderuar organizator, duke filluar nga kryetari i respektuar Rezi dhe Maja, apo shaqin e vendit shtetarit, duke vazhduar me miftiun e miftinisë komandorës, Abedin Efendisë Berit, i meri, dhe i gjithë ju vlezër të pranishëm, duke patë parasysh se edhe koha nuk në prelëtan shumë për përshëndetje, do të ju përshëndes dhe vazhdoj të shalë Allah me tja. Selamu alaikum wa rahmatullahi. Kam tituluar temën si mesazhet dhe urtësit e betejës së vetë. Jam munduar asa ka mund të nxjerr diçka të pas parasysh se është e pamundur dhe e kam potencuar edhe në përmbajtje. Se do qasë një ose kërkon kohë më tepër, o si do që tjetë, neve e pranuam jo për tjetër për më tepër për të respektuar organizatorët dhe për qenë pjesë të fundeve të praqet të fundeve të qatë. Gjdo vit në ditën e 17 Ramazani, musliman të festoj. Pavarësisht plagove, dështimeve, largimit të tyre nga e vërteta, pavarësisht ka fushata e egre për zhbërgjën e përthamës së tyre. Me gjitha të, ata vazhdojnë të festojnë për jetorin e betejes së vetrit për shkak të rëndësi sësaj historinë e islamit dhe muslimanve. Allahu këtë ndarje e quajti jo mëjë furkanu, dita dalimtarë, nga se kjo dit ishte vendimtare për dalimin e të vërtetës nga e pavërteta. Në këtë dit, islami si fe Allahu mori hovë dhe u faktorizua si shtetë të cili nuk do të pranon të kompromis me pushtuesin. Për kundrazi, kjo ishte dita e cila u aktheu musliman dhe digniteti. Si besimtar, si dhe një pjesë të asaj frone që i umor atyre padrejtisisht në Mekke, duke patë pasysh se muslimanët kishin braktisur shtëpijit e tyre dhe duke lënë pas gjitha të virat e kësaj jetë. Nëse merremi me shifra, do të shohim se betejëja e Bedrit ishte krejt e pabarabartë, sepse muslimanët ishin një fuqi të jetë modeste, me një numër shumë të vogël në krahasim me mushrikët e Mekkës. Përgatitja e tyre ishte aq minimale sa që nuk mund të llogaritej fuqinë. Në krahasim me palën tjetër, muslimanët në fakt asë që dolën në Bedër për qëllime lufte. Përkundrazi, qëllimi i tyre ishte karavani me të cilin u kthye Ebu Sufjani për të rimarë disa nga të drejtat e tyre në përkëndura dhe të vjedhura nga mushrikët e Mekkës, të cilët uzurpuan shtëpitë dhe pronët e muslimanëve dhe i detyruan të emigrojnë me dhunë. Qëllimi i daljes pra nuk ishte lufta,
Dhe kjo është arsyeja pse disa nga sahabët e pejgamberit nuk morën pjesë në këtë betejë. E fillova temën me këtë hyrje me qëllim për të kuptuar se kjo betejë është edhe një tregues i qartë se rezultatet e luftrave ndërmjet të vërtetës dhe të pavërtetës kanë njësi të tjera mase. Pra nuk është numri faktor numër 1 që e sjell fitoren. Nëse muslimanët përkushtohen dhe përmbushin kriteret e vërteta të ngallënimit dhe fitores, të cilët ata i posedojnë dhe të njëjtat i fuqizojnë. Betejë e parë historinë islame në mëson se arsyet e fitores, dihma e Zotit të të fuqishëm, pjesëmarrja aktive e engjëjve në rallët e tyre është shumë më domethënëse se sa vendosmëria e një grupi njerëzish për të luftuar. Sepse muslimanët kishin për qëllim rikëtimin e një pjesë të pronës së tyre, kurse Zoti i Madhërisht deshi ballafaqimin dhe fitoren me ndihmën e tij. Sekreti i këtij suksesi të nderuar vëllezër nuk ishte në numrin apo pajisjet që ata posedonin, por më tepër ishte në virtytet e atyre burrave që me besimin e tyre i adolën të bëhen se cili prej tyre i adolën të bëhen se cili prej tyre ushtri dhe vetë dhe ta luftojnë vdekjen me gjoksin e tyre pa u interesuar fare nëse rezultati do të ishte fitorja apo rënja e tyre të shkurtër. Pra sekreti i vërtet që ndron në edukimin e tyre. Edukim ki i cili transformoi këta njerëz zemër gatishme të arabit, të eduan vdekjen, ashtu si që eduan të tjerët jetën, jo nga dëshira për të vdekur si një fund i pashmangshëm për njerëzit, por më tepër ishte një bindje dhe dëshirë e flakë për atë që do të gjejnë ata të Zoti i tyre. Kështu që filluan të shohin xhenetin duke qenë gjallë, dhe filluan të nuhasin erën dhe aromën e xhenetit. Atëherë, ti paraqesim disa nga faktorët e fitores në këtë betejë të bashembull me historinë e njerëzimit. Faktori i parë është planifikimi. Veprimi pa planifikim është si puna e anis pa busull dhe pa kapitel. Në një det të trazuar, pa e ditur fare se ku dhe si përfundon. Kur e kuptoi pejgamberi alayhisallatu wassalam realitetin dhe u bë qartë se betejë do të ndodhte dhe ajo është e pashmangshme, pasi Ebu Sufjani thiri ushtrinë e Mekkes për shpëtuar karavanin e tij, ai pa humbur kohë fare, mori hapin e parë dhe filloi me konsultim. Veprim ky që është një nga principet e shariatit islam. Konsultimi është parim rënjësor i qeverisjes në islam. Kur e kemi të qartë se Allahu i Madhërisht e dërgoi Muhammedin alayhisalatu wassalam mësues për njerëzimin, ai i dërgoi sahabët e tij për t'u bërë të qartë atyre se në situata dhe çështje vendimtare nuk mund të vendosë një udhëheqës, sado i menjëshur të jetë ai. Madje opinioni dhe mendimi i një kushtari të rëndon mund të ndryshon ekuilibrin e fuqive. Pejgamberi a.s. ju drejtua kurdës, duke i thënë, më këshiloni o njerës. I kam larguar në original, ju kam larguar tekstit me qëllim për ekonomizimin e kohës. Vetëm shqip të t'i përbit. Pejgamberi a.s. ju drejtua turmës duke thënë, më këshilloni o njerës, doli një ushtar nga muhaxhirët, e i tha, rri i qetë, o i dërguar i Zotë, pasha Allahu ne nuk të themi si që i kanë thënë Beni Israilët Musaut a.s. Shko pra ti dhe Zotë i të luftoni e ne përrim këtu. Pasha Zotin i cili të ka dërguar në të vërtetën, do të qëndrojnë me ty, para dhe pas, në të djathme dhe në të majtë, deri në fitore. Me leje dhe Zotë. Mirë po pejgamberi alayhisalatu wassalam prap vazhdoj të e përsëri të njëjtën që të merë opinionin edhe të ensarë. Atëherë
Saadi, Saad ibn Muadi, i thot, o i dërguar i Zotit, më duket sikur se ke dëshirë të ardhish edhe qëndrimin tonë, të më thonë të Ensar, pejgamberi alayhi salatu wassalam, i tha po, atëherë Saadi do t'i përgjigjet, ne të kemi besuar, dhe kemi dëshmuar se ajo me cilën ke ardhur është e vërteta, të kemi dhënë besën, se do të dëgjoj dhe do të bindemi, urdhno dhe na pri o i dërguar i Allahut gjithëshëm. Kjo ndodh kur besimi kontrollon zemrën dhe prisin nga ana e tij paraqet arsyet për të fituar mbështetjen e ndjekësve të tij. Ndodh bindja dhe nënshtrimi i nevojshëm për fitore. Të gjithë ushtarët kontribuojnë me idetë e tyre në planifikim sa më të mirë pa dallim grave mes tyre. Faktori i dytë, vllazëria dhe dashuria për hir të Zotit. Nëpërmjet këtyre dy komponentave ndodh bashkimi mes trupës komanduese dhe ushtarëve në një lidhje unike dashurie, të cilën nuk e arrin dot përveç ata që e kanë dashur njëri tjetrin më tepër se sa për qëllime të caktuara të kësaj jete kalimtare. Në këtë rast, disciplina ushtarake kthehet në bindje dhe dashuri. Duke i drejtuar rallët e ushtarëve në Bedër, pejgamberi alayhissalatu wassalam e gjeti Sawadin jashtë rallës dhe e preki me shkop në barkun e tij, duke i thënë drejtorin ose vllajt. Ai ju drejtua pejgamberit alayhissalam me fjalën: "Më lëndove, o i dërguari i Allahut." Allahu Gjellëshanu të ka dërguar në përtetën dhe drejtësin, atëherë ma këthe hapun, dhe nga mbedi A.S. me vështuaj, dhe shkallosi bakun e ti të bekuar, dhe i tha, ose va, mërë hapun. Qëfar ndodhi? Se vadi u hudhë për qafoj dhe nga mbedi A.S. dhe japuthi bakun. Pejgamberi i Zotit e pyet, çfarë të shtiu ta bësh këtë gjest ose va? Ai i tha, o i dërguar i Zotit, doja që gjesti i fundit i imi me ty të jetë, i lëkura ime të prek i lëkurën tënde. Kjo është pra fuqia e dashurisë. Faktori, lutja dhe duaja krahas punës. Mbështetja e Zotit të madhruar për të dërguarin e ti dhe premtimi i ti për fitore nuk e pengon në dorë atë të punoj dhe të kërkoj të gjitha mekanizmat e fitores. Konform ligjeve të natyres të vendosura nga ana e Zotit të plot fuqishëm. Marja e masave të nevojshme është një adhurim i cili nuk bie ndesh me adhurimin e mbështetjes në Zotit. Për kundazi, ato janë masa plotësuese. Kështu që krahas punës dhe angazhimit të besimtarëve, vjen edhe ndihma e Zotit me zbritjen e engjujve nga qielli për mbështetjen e tyre në front. Dhe vetëm pas marrjes së këtyre masave, pejgamberi alayhissalatu wassalam ngritet në kamp duke i ngritur lart duart e tij me lutje: O Zot, ma plotëso atë që më ke premtuar. O Zot, nëse ki numër i besimtarëve shkatërrohet, nuk do të na adhurosh kur në tokë. Dhe kështu vazhdoi derisa vazhdoi të kërkonte nga Allahu xhaneshanu derisa i ra deri në tokë. Atëherë i zbriti ajeti. Ju kërkuat ndihmë nga Zoti juaj, e ai ju përgjigj: Unë do të ndihmoj me 1000 engjëj të cilët do të vinë njëri pas tjetrit. Do të pasi i bërë të gjitha masët, atëherë ju drejtua Allahu Gjellëshanu me lutje dhe ndihma e Zotit zbriti. Faktori 4. Sinqeriteti ushtarak. Ushtari i ndershëm të ndëruar vëllezër, është pasqyrë e komandantit të sinqertë. Pejgamberi alayhissalam filloi të nxisë besimtarët për luftë, i inkurajon ato dhe i përgëzon me një parajsë sa qetë dhe toka. Amr ibn Hammam al-Ansari e pyet: O i dërguar i Zotit,
një parajs sa qedë dhe toka me habim. A i tha po? Amri atëherë që farë bëri, i kishte disa hurma në dorë të tyre, e ti i hudhi në tokë. Dhe tha nuk duat humbas për te për kohë më shumë, duke i ngrën këto hurma sepse më duke të kohë e gjatë. Dhe u hodhë më sulë, diri sa rajë dhe dëshmojë. Për këtë grupë besimtarësh, Allahu që të shanu zbriti ajetit, e i besimtarëve kishte burat që vërtetuan besën të hënë, Allahu, e disa prej tyre e realizuan premtimin, duke dhe njetën, dhe ka prej tyre që janë duke pritur, dhe ashtu nuk bënë këtë parë ndryshimin. Vile më këtë një në vizarë të sotë. Të ndëruar të pranëshëm, unë jam i vetëdijshëm se është e pamundur të përmbledhim të gjitha mësimet e nxjerra nga kjo betejë që ndryshoi rrjedhën e historisë me një organizim të një karakteri festiv. Kuptuat se ka edhe shumë rrosi të tjera, si njohuria për të gjitha rrethanat që ndërlidhen me ngjarjen e Bedrit, apo disponueshmëria e detajeve kundërruese në mejdanin e luftës, e që për ilustrim mund të përmendet se si arriti pejgamberi alayhiselam kuptoj numrin e ushtrisë së armikut në përmet Aliut dhe Zubejrit, të cilët i ngarkoj me këtë detyrë. Zdo gëndë se edhe mbështetja vërtet në Zotë është një arsye determinuese përfitore pas marjes së masave të nevojshme si shteksua më parë. Nga muslimanët gjithashtu kërkohet që t'jenë në betejat të jenë të durueshëm, sepse durimi është kapitali më i çmueshëm që ata mund t'a posedojnë në mënyrë të vazhdueshme. Allah që të shabu në thotë, po, por nëse ata ju sëmojnë, po, unë i të dërgueshëm dhe të dëgjueshëm, dhe Zoti juaj, me njëherë, do t'ju dërgoj në ndihëm 5.000 engjëj, me shenjë të daluar, o thotë, ka konë durim, durimi pra është gjysma e besimit, kurse devoçmëria është shtylla e gjithë fesë. Marim shembull durimin e nënës, djali së cilës bie të shkorë, vjen të pejgamberi alayhisalatu wassalam për ta pyetur. O i dërguari i Allahut, më trego për harithën, nëse është në xhennet, pra shpërblim dhe bëj durim, bëj sabër. E nëse nuk është, lutem për të. Pejgamberi alayhisalatu wassalam i thotë, o i nëna e harithës, xhennetet e Zotit janë të shumta, kurse djali yt e ka arritur gradën më të lartë, ai ka fituar Firdausin. Të nderuar të pranishëm, nga ngjarja e Bedrit përfitoj mësime të pafundme. Bedri është histori në vetë. Bedri është histori që nuk mund të harrohet. Për muslimanit, Bedri është vetë historia. Pra, muslimanët mund të e marim Bedrin si një piknisje, që mund të filloj muslimanët korrigjimin e rrugëtimit të tyre të gabuar, lëshimet që mund t'i këtë marrë dhe vazhdojnë t'i bajnë, nga Bedri mund të jetë e praktikisht një start i ri, një piknisje për korrigjimin e atyre gabimeve që në ratëm. Ju falënderit, ju përshëndes për zëvërshisht. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Të gjithëve, të nderuar rejisul uleman, të nderuar biftiler, të nderuar të pranishëm. Allahu ua pranof dua dhe lutjet që i bëjmë të gjithë të ndërtuar vajtëm. Për shkak se u përmend kjo ngjarje, sigurisht nga kolegu im këtu, u përmendin disa aspekte mësime të nxjerrura nga kjo ngjarje, po ashtu nga përforësit të më pashëm, të mundohemi t'i reduktojmë që të mos përsëritemi, sepse shohë këtyra të përgjumura dhe është shumë e natyrshme. Shumë po më parë, romakët dhe greket kanë përdor një fjalë të urtë thonin, kur njeriu e fiton një luftë, ka fituar shumë, i ka dhënë vetës përparësi që në atë ku ku jeton, ti mund kundërshtarët e vetë. Çu ka ndodhur pikërisht me luftën e Bedrit që ndodhi si lufta e parë mes muslimanëve
dhe jo muslimanëve, ashtu si u shpjeguar. Të gjitha të beteja të pashmangshme, kureshitet e Mekës ishin të bindur se sikur të gjithë Arabët asaj kohe të pranonin Islamin e Muhamedit si shtonin ata, alejhissalam, atëherë ata do të rrezikonin mirëqenien e tyre ekonomike dhe privilegjet të cilët i kishin në atë kohë. Për këtë shkak, ata bënin shmos që Muhamedi me parinë e tij, Muhamedi alejhissalam, të mos dëpërtoj fjale dhe mesajji i ti të shtëpijit e Arabëve. Dhe kështu ndodhi, si që përmend për sërithem, që ai të shpërngulet nga vendimja e vetë të shkon në Medinën e Bekuar. Betejën e madhe e Bedrit, 17 të Ramazanit, viti 2 Hijri, statistikat të cilët i përmendi kolegu im të njohur ama, di luftimi që të ndalëm unë që ka ndodh, është një tradit të karabat ka qenë edhe për para, që dy ushtrit kur takohen, nxjerrin nga disa luftëtar, që të bënë një dy luftim. Dhe prej asaj shifet, aspekti psikologjik kush do të marrë betejën të fitojë luftën. Dhe kështu ndodhi, por që ja vlen të përmendim dhe të theksojmë, është se Muhamedi alejhiselam jashtë nepotizmave, ai nxori përpara njerëzit më të afërt të tij, që i bie 100% të rrezikut të vritet njeriu më i afërt, i krye komandanti. Nuk e dija bëhet kështu në ndonjë ushtrim tjetër, por prandaj e ka edhe mësues e njerëzimit dhe aty fitojnë dy luftuesit musliman, në fund të tre. Dhe kjo u dha një kurajë, një mësim, për të mirë muslimanëve dhe për të keqë i dëshkrojë të gjithë politeistët apo kundërshtarët arbiqet e muslimanëve. Pas barimit të betejës, pejgamberi alejhiselam ju dha mundësi disa ditë në betejë. Përmendet aty sigurisht shumë gjëra interesante që përmendet edhe kolegu im Mevludini që mund të nxjerrë shumë mësime tjera fikore aka ideologjike, të cilët e mundohemi shkurtit, ecim shpejt. Një prej atyre është varrimi që bëri pejgamberi alejhiselam të vrarëve nga jo besimtarët dhe shehideve nga muslimanët, të cilët i varrosi dhe lutje që bëri, një kontakt që bëri Muhamedi alejhiselam, një lutje të veçantë që do e përmendim më vonë. Unë do ndaj disa nga mesazhet e pejgamberit alejhiselam nga kjo betejë e veçantë. Personaliteti i pejgamberit alejhiselam, të gjithë jemi të njohur se kush është ai. Në çdo aspekt të jetës do të mirët parasysh dhe në preambulën e Islamit dhe personaliteti Muhammed alejhiselam ekziston fjala e ardh që e ka emrin innema bu'ithtu li-utammima makarim al-akhlaq. Unë jam i dërguar të plotësoj moralin më të lartë. Kjo është fjala, kjo është fjala e pejgamberit. Kush është Muhamedi? Ky është Muhamedi. Dhe kështu veproi në jetën përditshme, kështu veproi edhe në këtë luftë. Duke u parë, duke u mbarë ato që tha kolegu im, si u sol me robërit e luftës të Bosporsaris, të gjitha ka. Mes tjerave me robërit të luftës Muhamedi alejhiselam në Kur'an e ka emrin Rahmetun lil alemin, apo jo, gjithë e dinë. Adna që zunë në robërin të luftës, Muhamedi alejhiselam nuk flente. Sirja i Ibn Hishamit përmend se Muhamedi alejhiselam i erdhi aq keq, se që nuk mund të rënkime që dëgjonte nga të plagosurit dhe robërit, t'i duron që t'a zënë qumi, dhe shkon vetë ky personalist dhe i zgjith ata si të tjerët, edhe pse ishin robër të luftës. Prandaj e ka emrin edhe këtë rast, Rahmetun lil alamin, ai është mëshirë për të gjithë njerëzit, ishte i krijuar i tij. Përmendet në Kur'an, lekad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Njerëzimi sot vuan që të gjejë një model kush duhet të ndiqet në botë.
një kryetari, një organizate, një shoqate, vuan të ndjek një person se si të bëmi sukseshëm si ajo. Nëse don çdo njëri në branshin e vet të bëhet i sukseshëm, të ndiqet vetëm ky që thot Kurani. Shembulltyr e keni vetëm Muhammedin alayhis salam në çdo sferë. Tani lind pyetja, përse Muhammedi alayhis salam kisht IQ që thoni ju të rrit më të zhvilluar se tjerët, kisht e mbaruar dhe një universitet shumë me famë botërore, prestigjioze? Jo. Thjesht Muhammedi alayhis salam është produkt që Allahu e përgatiti dhe mësoi. E Allahu është më i dishmi, absolutisht i dishmi dhe i din të gjitha. Dhe kur themi këtë, prandaj ai është i veçantë, jo si njeri që i dha kontributin e vetë a shumë, se si njeri Muhammed a.s. nuk do t'i bëndë këtë gjëra, dhe nuk do përmendë është në histori, dhe nuk do të ndiqshim ne, as që e kishim obligim, por e mësoj krijuesi i gjithësisë. Dhe prandaj ne ndjekim Muhammed a.s. E mësoj krijuesi i gjithësisë, krijuesi ynë. Muslimanët nuk do duan luftën, nëse përmendim fjalë të pejgamberit në sirën e tij, biografinë e tij të nderuar, do shohim se të gjitha luftat që i bëhen Muhammedit alayhis salam janë shkaktar, bëhet dikush tjetër që të nxit këtë luftë. Dhe si zakonisht kjo ndodh pas një presioni të lartë që u bëhet muslimanëve, që themi ne ndryshe, nëse mrin në mur, nuk kam ku të shkoj më tutje. Dhe këtu edhe pula bëhet koçki tani. I nxjerr krahën dhe lufton. Muhammedi selam edhe luftën e Bedrit ndodhi kështu, që ai t'i lufton dhe t'u del në luftë kundërshtarëve të tij sepse e detyruan ata të vinë deri këtu. Përndryshe thot në hadisin e tij, mos e lutni luftën. Mos e dëshironi luftën, dëshironi paqen. Lutni Zotit paqë. Por, nëse ndodh që ju detyrojnë të luftoni, atëherë qëndroni të fortë. Dhe kështu vepronin muslimanët. Sepse në bindjet e muslimanit ekziston diçka, ose e marr fitore, ose e marr martirizimin që themi shehit do të bëhen shehit, marr xhenetin. Këta dy elemente dhe komponente nuk i kanë luftëtarët tjerë. Këta i kanë dhe është veçanti e muslimanëve të besojnë në këtë fort. Mirë, Muhammedi alayhis salam pas presioneve të mëdha që përmendëm, vendosi të bëjë hijretin. Shkurt të them, hijreti i lejohet një çdo njeriu të bëjë hijret, emigrim, të dalë nga një vend në një vend tjetër. A mund të marrim pejgamberin alayhis salam si shembull për egzodin që ndodh tek shqiptarët që ikën dhe lënë vendin dhe shkojnë diku tjetër me moton për një jetë më të mirë? Mund të marrim këtë shembull. Pejgamberi alayhis salam pa mos gjatë sigurisht. Shkoi dhe u kthy të gjithë ata që janë vëllezërit familjen tan jashtë vendlindjes. Ta dinë se Muhammedi alayhis salam u kthy në vendlindje dhe integracioni që u kërkon dikush në perëndim shqiptarëve, Pejgamberi alayhis salam u dha mësim medinazve, i bëri për vete, për misionin e vet. Shpalli mesazhin e vet. Neve mendoj se asimilohemi deshëm apo nuk deshëm këtë fjalë. Të gjithë jemi të vetëdijshëm për realitetin që ndodh. Kryesisht duhet dihet se Muhammedi alayhis salam kthehet në vetlindje. Kthimi në vetlindje është një cilë bleta e cilë është përmerë nektarin e vetë, më të mire në mundshme, dhe kthehet të koshari vetë, dënë atë që përmë. Dhe jep njartën, apo jesë më të mirë të sajë. Mirë. Në surët e në falë, apo një adhanë, a mund pak me kohë në shumë, jemi i kemë më kohë. Në surët e në falë, përmendet shumë ajete kuranore që kanë të bëjnë pikrish për këtë luftë. Ashtu si që kolegu im përmendi, Rejsu Levaja, me të tiju, e të qire. Përmendet një ajete kuranore që më thëtë Zoti, vë marë mejte i dërëmejte, vë lakin në Allahe rëma, ti, Muhammed, nuk gjuajte ti për gjuajte ti kusht tjetër. Muhammedi alayhis salam e mësoj Gjibrilit bëj diçka. Ka një forma se si e fitoj luftën duke pas parasysh numrin e madh statistikor
Të, ju më stimam dhe më stimam dhe që përmi. Një veçantie për nga meri të selam që nuk e ka njerëzit e rëndonë. I thot Gjibrili që të merë një pluhur, grusht pluhur, dhe të gjuan nga ana e armiqve. Dhe ky pluhur prek gjdo cep të trupit, syt, veshët, likurën e pavesimtarve, që i ban ata të neutralizohen. Të mos jenë më të fuqishëm atë fuqin që të regoni me kryelartësi para muslimanëve. Tani, kjo fjala që thotë Zotin e Kuran, ti nuk i vrava ata, Allahu që lëshanu i mbyti, të regon se kush do që t'jesh që ke bo një luft, diçka, mos të treno se nuk jetë ti që i bën gjëra. Kur vendosë Allahu që lëshanu, u desh t'i mëson muslimanët, nuk ishi ju që unë komandantin dhe me shkop ma ti të bëna atë që bëra. Për nga mene se nuk të takët. Pra ndi edhe i zbrite jetë kuranor mbedet edhe për ne të nërisot dhe është qështja ka ideologjike që kolegët e mi të gjithë klasë ditë që në të zëki muke. Allahu Gjeleshanu u përmen ajetet kuranore tjera prapë. Jahik al haku, u jub të lën batil, u lau kjeri hel mujrimun. Allahu ka vendos që dritën e islamit, mesajit e misionin hynor të islamit që e quen në kuran nur, drit, të shkordaj, të këtë gjithë popujt dhe të mos ndalet. Aji cili do të amen këtë drit dhe të shkoton, aji cili do të alen këtë drit, do të humbas, dhe kjo drit nuk ndalet nëse ti ndalesh, kjo shkon më tutje, ashtu si e shohim edhe nesot. Kjo drita Allahu që nuk shuhet, nuk fiket kjo. Kjo dëshkon diku tjetër nëse ti nuk e mban dhe nuk e shfrytëzon ata. Neve kemi obligim institucionalisht, edhe personalisht, dhe njëri për neve që Allahu që na dërgoi me Islamin të ruajmë dhe të përcjellim të gjeneratat e reja që vijnë pas nesh. E kemi emanet dhe obligim nga Allahu në shanu të bëjmë. Përmendet ajetet kuranore, ja ju ledhina amen, istegjibu lillahi ve lir rasul. Ju përgjigjeni o besimtar tijes dhe ftesës që u bën për nga mërë a.s. ashtu si shpormenet për gjallëri që shdo ftes, shdo urdhër i Zotit, vetër se të jetë gjallëri dhe mirësi në jetë nuk të jetë tamë. Kjo përmend edhe në luftën e Bedrit para të thirrjen dhe ftesën që bëri për nga mërë a.s. ensarëve dhe muhaxhirëve dhe si shpormenet për një duim të dy palët. Njëzëshëm thamë, po jemi me tjo i dërgori zonë dhe nuk lamë në batak me jemi këtu dhe lëptëm së bashku. Kjo para pregatit që sigurisht ishte që krye komandanti ishte si duhet dhe jo ashtu si nuk duhet të jetë. Mëshire për nëmërët a.s. e gjërë dhe në shumë frizmo përmend nga kolegu im nuk duhet për sëritën pra. Momenta e Islame përmbylli këtë luftë, momentin që del prej luftë e logaritë të tani e kemi mbaru betejen dhe kthehemi shiqi Zotit fitumë. Momenta e Islame del para njëzme të thë, o shokët e mi, ju mos mendoni se mbaru luftën e madhe, tek do fillon lufta me madhja dhe kjo që e lam të është luftë e vogërë. Sigurisht ne tani e dim, por shokët e Momenta e Islame u hapitën nuk e fjarë se lufta me madhe është të luftosh egon tënde. Të luftosh vesin dhe shprehin dhe ligësi që i keti vetë. E me të vërtet është kjo luftë me madhe. Shansin e kemi të gjithë në këtë kohë, muaj të Ramazanit, që këtë luftë që shpallin vetë vezet e një, asaj super egos që themi që të zbusim ato. Dhe më bytëm të marrë më abetet e tjerëve, a i ban, i ban, a i tha, i nuk tha, nuk e mose pa pasqyrë asnjëherë dhe vetës se unë qëfar bëjë. Aja që i themi në ndryshe vetë edukim dhe vetë logaritim. Qëfar më të nëzirin dispozita fitëmore vetëm tre pika dhe i themi zumbaroj. Më boni halal se di që është lodhi kjo. Allahu Gjeleshanu ka dëshirën dhe fuqi të cilën nuk e ka njerëzit. Të gjithë edhim këtë kjo ndodhë në luftën e Bedrit për mes melekve që tërgoj Zotit. Është temë në veti sa ishë në më në tjire mënyra se si luftuan besimtarët
dhe të habitin si kundërshtari mundet, me çfarë forme mundet kundërshtari, me ndihmën e Zotit, janë ajete kuranore. Çfarë duhet të mos harrojmë asnjëherë? Deri sa ka një ajet kuranor për diçka, ajo diçka është shumë e rëndësishme. Për Bedri ka shumë ajete kuranore. Jo rastësisht. Sigurisht që ka mësime shumë për të marrë Bedri. Përmendet Shura, ajo që thot pejgamberi selam, konsultimi me të tjerët dhe jo kryenësia. Kryenësia bie ignorancë. Unë di, ti nuk di. Unë jam kryetar, ti s'ke askush. Kjo bie vetëm mos sukses. Pejgamberi selam, prandaj është shembull i tij për gjithë njerëzimit, vepron të ndryshe. Ti Migdad, unë në mendimin tonë, ti Ebu Bekër, po a ka dhe për një mendim tjetër edhe më të mirë se ka ashtu si që ku përmend. Dhe pejgamberi selam, kjo është konsultimi, kjo konsensus, pastaj i gjmaj përmend e tunë që njëhet si burimit të shëriatit e kemi të gjithë të njohëra. Këtu pejgamberi selam bëni i shtjat vetë me Bedrin, robërit e Bedrit. Se ku do t'i mbaj, si do t'i mbaj e gjithë historia që përmend. Plaçka e luftës është një çështje fikore ku pa mund dalë të thotë çfarë thotë çështje fikore, si ndahet ajo kujt i takon ajo të gjithë mesëve kemi idenë se ajo pejgamberi apo priesi besimtarëve plaçka pasurinë e luftës që mbetet ka të drejt dikujt ta veçon më shumë edhe më pak. Përse është kështu? Te në precisht tjetër. Unë lusë Allahun që të shumë mu që të organizime të vazhdojmë nga pasia islame në pime e rejsën dhe ma. Allahu është përbleft për sabri që patët me në të diktu, shpërcen të keri pas do bi ju dhe të gjithë me, të selam aleikum a këtë dhe. Milionje e orë shkojnë për hapës, magjistë e bajrame për dhe ajetin. Muftinjet më nësë në vërdet ka të rrugës të ndalë një milionje për fëzër të rrugës për bajrame për dhe ajetin. Që të cilëmi të gjithë ne njohme, jo vetë humanohë dhe emocionikja, por dhe në gjithë, për kontributin e madhë të cilëve ka të në ajë, bashkë me prindëve ti në fëzë Refiki, por një nga kontributët cilët ka dhënë në fëzë Bajrami dhe prindë i ti janë bi 4 avize dhe hëzlar, të cilat kam dalë nga duart e pjerët për mëstire, e kështu që moftinia e bashkësisë fetare islame të mano, e bota rrugës që në ndërëm në spaku me një mirë njohje, dhe me gjithë që se cili prej nejve të imë është i për mundur, nuk ka posë mundësi të tjetë prezent sot mesin tonë këtu, por lusim Allah në kuri këtë, Ramazanit, Zotit Ramazanimu të shërëm dhe pje shëndet edhe në të tje. Fjallë i më në qërë. Në tëjtë sëtë që të folim për Hafiz Bajram e Fendirim, nuk do të mund të shprejnë kithë dhe primtarin e ti që ka bërë tëri mësot, edhe si të manë, profesor të fakultetit në shkencën e islame, kualifikimet magjistër e doktorat hukur, pastaj ligjeruës në Universitetin e Novi Pazari, si dhe garuës në tërkën të hanë, në vetën të ndryshme, u ka futur në arkiv edhe kombin tonë me lecimin e mëzukur të Kur'anit, me hizin e profesor, Hafiz Bajram Efendiu ka arritur që tjet edhe i licencuar nga Akademin Botërore për të qenë komision në garë të ndryshme të Kur'anit Frangan. Oja që fatë si shëndeti nuk i bënë, edhe unë njusë Allah vë që do bashkë me ju që ti ndihmon në këto momente të smundjes dhe nështë i madhë Zotë ta shëroj. Andaj mendoj se ne jemi kemi qenë dhe jemi krenar që kemi patur këtë personalitet
si një aktivist i madh dhe misioner i jetës fetare islam dhe kombëtare në përgjithësi.